Pushtet i kishës nuk është në Vatikan, por të kënjërzit e thjesht dhe shërbestarat e ti. Kjo thoni e perifrazuar, e papa Francesku duke së është motoja e ati të shendë, që e ka shëshëruar edhe në natën e ndërimit të viteve. Papa Bergoglio ka surprizuar murgeshat në veritë Spanjës me një telefonat për shëndetse. Ato ishen duke u lutur në momentin kura telefoni. Më vona të panë se kishë një thirja të humbur dhe një mesaj në të cilin thuhej. Qëfar do t'i e në duke bërval murgeshat që nuk përgjien në telefon? Jam Papa Francesku, dhe dëshiroja t'ju përshëndesja në këtë fund vit. Do provoj t'ju marrë sërish më vonë. Zoti ju bekoft. Dëshiroja të vdisja në ato momente, tha motor Adriana, e cila lexoje para mesazhin. Nuk mendoja kurrë se papa do të na mbante mend, pasi takimi ynë i fundit ka qenë para 15 vjetësh. Historia e mesazhit ati të Atit të Shenjtë, i cili njihej si një, një reformator i Kishës Katolike, duke eliminuar burokracinë, buri xhiron e botës pas rrëfimit të kësaj historie në një radio lokale në Spanjë.